Në hartografi njëhet si kepi I palit, ndërsa vendasit përdorin toponimin bishti I palës për ta emërtuar. Një rip I holltokës zgjatet rreth 2 km drejt detit, ndërsa gjyret e vogla të krijuara nga dredhimet e peizazhit natyror janë ndër plazhet më të bukura të Durrësit. Mbrojtja natyrore që zona kodrinore I garanton hapësirës ranore dhe detare e ka kthyer atë në të parapëlqyerin e banorëve të Durrësit, si për ata që e vizitojnë për herë të parë, si për frekuentuesit e rregullt. Njerëzit janë thirrë, qoftë se duan të shkojnë ke pjesa publike, qoftë se duan të shkojnë ke pjesa private, I kanë të dyja mundësitë. Krahasimi atë çka ka qenë më përpara ka përmirësime dukshme. Disa miqtan e rekomanduan, është shumë bukur, natyra e qetë, ushqimi shumë I mirë, ujë I pastër, rrëra e pastër, shumë këndshëm. Ky plazh ngjan plazheve tamam të jugut. Gjërat sportive aktive që bëhen këtu janë shumë të këndshme. Lojrat me dorë në breg të detit janë një tjetër mënyrë mjaft argëtuese për të kaluar kohën e pushimit në shoqëri të mirë. Për të huajt, këto plazhe janë hapësirat perfekte për pushime, sepse mund të gjesh gjithçka në një vend të vetëm. Ju keni shumë potencial turistik. Keni plazhe shumë të bukura. Kalohet shumë mirë në Durrës. Ndodhem për 3 ditësh këtu. Jemi duke punuar mirë, pe Durrësi po përparon në sektorin e turizmit. Përveç barit dhe restorantit që ofron një menu shumë të larmishme, ku dominojnë produktet e detit, aty gjeni hapësira të konsiderueshme për camping, apo për akomodim disa ditorë në vilat e vogla, ku qëraja ditore është 50 euro. Porto Romano ofron të tjera hapësira publike dhe private për gjatë bregdetit të saj. Karakteristikë e këtyre plazheve me gurë është ujë shumë I pastër dhe qetësia që ato ofrojnë me shumicë.